Para ceremonisë së varrimit, personalitetet e larta shtetërore nga Kosova, rajoni, futbollist, sportist e qytetar të shumtë kanë bërë homazhe pranë trupit të pajet të legjendës së futbollit, Fadil Vokrri, duke nderuar veprën e tij. Legjenda kroate e futbollit Zvonimir Boban, tani zëvendës sekretari përgjithshëm i FIFA-s, ka marrë pjesë në homazhet për Fadil Vokrrin. Gjithashtu u mbajt edhe mbledhje komemorative në të cilën u tha se Fadil Vokrri është krenaria kombëtare dhe është meritor për të arriturat sportive. Personalitetet të larta shtetërore nga Kosova e rajoni, futbolist, sportist e qytetar të shumtë, kanë bërë homazhe pranë trupit të pajet të legjendës së futbollit Fadil Vokrri, duke nderuar veprën e tij. Homazhe bën edhe ekipet të shumta të futbollit nga e gjithë Kosova, dhe ata që i donë të më së shumti i ndjeri, tifozët e futbollit. Për futbollistin më të mirë të gjitha trevave shqiptare, tashmë të ndjerin Fadil Vokrri, është organizuar edhe një mbledhje komemorative në kuvendin e Kosovës. Në këtë komemoracion, u tha se vdekja para kohe e herojit të futbollit të Kosovës është një humbje e madhe kombëtare. Fadili për neve ka qenë sinonim i gëzimeve tona si trim. Ishte sinonim i lajmeve të mira për Kosovën. Ishte sinonim i gjërave të bukura në vendin tonë që në atë ku biles pak ka ndodhur. Sinonim i shpresave për një Kosovë që bën historinë në fushën e gjelbër të sportit më të bukur në botë futbolit. Falti, Kosova u kthyn familjen e sportit, familjen e futbolit, në FIFA, edhe falti, Kosova sot e gëzon respektin në arenën ndërkombëtare, pra ai na bëri shumë miq për sportin, për vendin. Ishte drejt miku ynë Fadil, po të përcjellëm zemërthyer, por pafundësisht krenar dhe falendërues ndaj Zotit që bashkëtuam në kohën e njëjtë, që bashkëvepruam për ta bërë futbollin, por edhe sportin historinë më të mirë në Republikën e Kosovës. Unë tani e kam qartë gjithë sot se Fadil Vokrri që ka lindur që të kryen një mision. E ka pas të shkruar që nga momenti kur ka lindur. Bëri gjëra të mëdha, por jetoi aq sa të vdes në kulmin e suksesit. Fadili pa dyshim që është futbolisti më i madh shqiptar i gjitha kohërave. Jo vetëm Shqipëri, figura e tij i ka te kaluar, i ka kapërcyer kufijt e treveve shqiptare. Fadili ka qenë futbollist i madh evropian. Për baban e tij të ndjer, foli edhe djali i tij, Gramoz Vokrri. Është për mu jashtëzakonisht e vështirë me përshkru babajnë tim, se besoj që vepra e ti flet vetë, andaj e boj shumë shkurt, me lejonit ju falenderoj të gjithve për kraje në vazhdushme, se Fadil Vokrri nuk kishte vetëm i joni, po ishte i gjithë Kosovës. Vokrri, cili në mas njihej edhe si Diego Maradona shqiptar, për shkak të mënyrës si lëviste dhe forces me të cilën gjuante, ka nisur karriere në klubin futbolistik Lapi, për të vazhduar në Prishtin. Pos këtyre klubeve, a i shkëlqeju edhe në Partizanin e Beogradit dhe Fenerbahçen e Turqis. Në kulmin e karrierës së ti, përveç dashurisë së madhe nga tifozët, Vokrri vlerësohej lartë edhe nga artistët. Vokrri, Vokrri, Vokrri.